Edhe këto. Kur folëm aty, ndryshoi mendim. U fut prap brenda. Ndryshoi prap mendim. Janë Se nuk do ta pranoj të vërtetën, ndoshta. Nëse e vërteta është pro meje. Dhe kjo mua më s'e njoh fare. Dje për portal, që pyete për portale. Kishin, kishin thënë që gjoja pas kam thënë unë, jo, Soni ironizon Jonidën dhe thotë kam qarë gjithë natën për largimin e saj. Ndërkohë, domethënë unë as s'e kam thënë kurrë, as më shkon nëpër kokë përkundrazi, pse e bëri, thash, se duhet kishte qëndruar. Po, ma the mua. Po, edhe po, bravo, që thash, më mërzit pse u dorëzua, domethënë duhet kishte qëndruar. Pastaj kisha kisha një tjetër prit. Apo që Jonida kishte thënë që Soni ka inat që këndon nëpër klube dhe unë nëpër festivale. S'e ka Aso, unë e kam që aty, nuk e ka thënë Jonida këtë. Jo. Sepse unë me Jonidën, domethënë, ne në për festivale Jo, jo, kemi jo, qenë. s'e ka thënë. Në për festivale. As nuk të ka prekur kurrë në asgjë tënde. S'ka lidhje i thash, sepse fakti është kështu, plus që unë kam bërë edhe koncertet e recitali kam pasur në sheshin Skënderbej. Jo, jo në jo në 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 amfiteatri, në klubet e mëdha, s'ka. S'ka lidhje, se unë kam festivale, kam gjithë ato nuk shkonte domethënë, as kjo. Ë, ë, prit, se kishte, a, sikur kisha thënë, ajo dita nuk ka bërë firma, edhe ashtu, mashallah. Tash lari, Prusht. Qa është kjo? Ë, Pesë të treguar? Ah, edhe sikur unë, ë, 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 domethënë gjithë sherri pas ka ndodhur për shkak Florit. Po ç'i e bë? Po atë i thashë, çfarë lidhje ka? Flori, domethënë, fut gjak krejt. Po këto i thashë, a i keni nxjerrë për një prill këto? Po tjetër? Si lexova se unë unë shastisa me këto njerëz, se ishin komplet shumë të pavërteta. Shumë të pavërteta, edhe unë nuk them kurrë. Po këto ishin më të klikuarat, si ishte pyetja? Tituj moj, ej. Po pra, po ça kishe kërkuar ti? Unë kisha kërkuar nga shoqja ime ngushtë të më sillte një tablo si shife mu nga jashtë. Dhe më tha pastaj e do nga ChatGPT këto, jo nga shoqja ngushtë. E do nga ChatGPT apo nga portalet? ChatGPT e dy tre herë që kam më shumë, nuk i Nuk ka i nxjerr nxjerr. tamam. Po. Dhe unë i thash nga portalet. Portalet dalin, çfarë portale ishin? Me mi çati. Më po. Po kush i kishte nxjerr këto? Nuk e jep emrin. Ah, nuk e jep. Nuk e jep emrin, po rrena kështu domethënë. Edhe e ndalove, nuk pe më? Jo, unë doja me ashtu, po aq më nxorra. Kush? Tona, Iliri me Romirin. Mos e mbaro, ë? Nga i gotë verë, pak në... Ja, të la. Lart. Jo? Po pse? Sa? Edhe ti, mi, edhe ti po leqa po. Ky është Lart, dollap jot? Lart. Ky është dollap jot? Kujdes. Jo, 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 jo. Jo, jo, aty poshtë. E ka këtu më bu. Që ai ba ma theu fare. Ky është dollap jot. Edhe mua që më vjen bezdi se nuk i kam me ngjyra të ndara. Po nuk ka lënë asnjë varëse, mi mi ka marrë gjitha. Po ti solla unë 3-4 varëse, më the jo. Po çfarë varësh përpara aty, vetëm vetëm mund varësh. Ja, ta vim këtu përpara teje, Po. dhe ta Po, kontrollon. ta tregon, po, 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 ta kontrolloj. Edhe një person. Një bigot. Kjo është ajo jota që kam qepur këta që... Jo, mi e kam bler tani. Ua, je më të Insistoj prapun. Bravo. Po hum sa shtojë. E, kam, atë që e ka. Po kjo gjëja realisht më ka... E di, që? Se s'është një gjë as që... Ça ke? Solla verë, pra, do verë. Ah, jo, unë s'dua. Ti nuk do? Nuk e pi të kuqen unë. Po, pak Lerina, është hapni lokal. Këtu është lokali... Hajde e kontrolloj andej sasin. Po jo më harë, më mbyshe këtu. Rri rri këtu dhe ti e marr gotën, o rri këtu shko atje. Op, op, op. A se do kërkoni pra pastaj. Ju do ta thani këtë kur t'jemi në atje, se e kishim Jo. bërë në plan. Po unë se pi Ne pasëm verën një e gotë kuqe. pastaj. Mirë, gotën tënde ma le mua. Kaq, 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 kaq. Ja pra njësoj me sonin. Si njësoj me sonin? Ja, ka dhe pak. Jo, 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 jo. Soni E ka kisha më fjalën pak, po s'ka literalisht nuk je njësoj me sonin, po. Tani, Po, të ta mçef unë? po ty ty tjera s'do i mbushësh. E? Blerina dhe Nuk do, Romiri. pra, pa i pyeta. Ja, t'ja mbush se... Kaq, ça bën më burr? Po shyqyr që s'është e imja, është e kaq. Ja, tani jemi këtu. Mirë. Kur të vi, të paktën Po nuk ti mendon që unë e lejoj këtë gjë? Unë e dënoj. kush ishte imja? Po ti ej, është- do pikohesh. Po gëzuar pra se pritëm deri tash. Ja, çoj aty. Ah, Është kjo e. Romir, jo. Ah, qa tha? Ti kisha dhënë më të ma ke bo mu, ja ke bo mu. O, Po se ma, këta e ka këndoj direkt. shparë. Po. E këndoj shparë. Po, e bu direkt. Jo, po thoja për këtë që s'është asnjë gjë që kam ça të them edhe unë ndjeva shumë keq kur kishte njerëz që e kontestonin. Nën se edhe është situatë s'është e bukur. Plus që më duket sikur zvoglohen gjërat. Më kupton? Po, e di, edhe ndihesh keq. Po. Kuptoj shumë shumë mirë. Se në fakt s'ka qenë aq e vogël. Po pra, Zuar, Par. zuar, Gëzuar, gëzuar. Kjo do jetë pranac, normalisht. Zuar. Edhe duket sikur qa është, e ke parasysh nga që kemi. Kjo është kot o kot, do bëj kot. Kjo është verë gatimi, e kupton? Qa thumi, imagjino, neve edhe u, edhe ua, Romirio! Gëzuar. Të paça, Të paqa. më rruaç. Po pres, uh, me, shi me zarf mrapa jam që kur ta Po shoh morët s'ka, verë aty do s'prish, mruani dhe s'prish. mua një gotë. Ha? është Po morët verë nga aty do mruani Po, një gotë. Ju. Ty s'të bën mirë vera, por S'po pi. bën mirë. Ah, shive që erdhë gjithë. Erdhë gjithë te lokali. Merë një gotë. Jo, kjo është isha Merë një jonë. gotë. Merë një gotë, merë një gotë. Po mirë, mi zi, mo. Kam të bardhë. Ka marrë mamë, për i qik Po verë. e di. Po. Imagjinoj që kishte njerëz që po qeshtin me atë situatë. Zhaku po qeshte, apo jo? Po, po qeshte. Unë atë se llogariti hiç. Po prap, të prek kur një njeri qesh, sepse Mua më shumë më prek. Ama ajo, atë, atë se llogaris. Unë të dyja si llogaris, por kur të thash, është një gjë që vjen rresht. Se unë javën e kaluar kam qenë e rënduar për gjërat e mia. Dhe po ta shohësh javën e kaluar kam qenë shumë qetë. Dhe kur je qetë edhe të vinë këto pum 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 pum, nga njerëz që s'janë këtu, ti aty shokohesh dhe thua prit, pse? Këtë javë ndodhi kjo gjë tjetër, prap qeshje, tallje, shaka, pa, për këtë. Too much, too much. Ndërkohë që unë për shembull nëse dikush ka qenë me grip, kam qenë aty për të, jo më për situata të tilla. Se nuk shkon njeri në spital për qejf. Po në, ja tha dhe Moza, nuk të majnë deri në 9 të mëngjesit. E, prandaj jam pak kështu. Ndi, e shoh se edhe shikimin e ke komplet kështu të zbrazët. Hmm? Jo. Ishte muzika. Nga doli kjo vera? E kam unë. E ke tënden personale? Mund të kem edhe të tjera, por nuk ju tregoj. Nesha. Kjo është e jotja personale. Këtu në këtë rob. Se minës. He, e ke tënden personale në ti këtë? Është e jona mi, po e kam fsheh se kjo, ja, në dy minuta u hap, që Jona? Po është e jona. Oh. Okej. Op, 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 op. Op, op. Shi sa kam mbush. mi. E më ti se s'ka marrë Po shumë. fiton E ke që pijen me është... sharpi. Po pra, Jo për zotin. Se kisha ka. unë! Jo, unë e kam vetëm me të qeshur. Gëzuar shpirt. Gëzuar. Gëzuar. Qing qing. Më është bërë kjo dora, më është Indri nuk pi dot kështu mavjosur. apo jo? Jo, s'është me, me anti-inflamator ai. Më është mavjosur kjo dora. Mua nuk, nuk e di ku i kam humbur këto. Kë? Këto të mia. Mavjos këtu, Po? edhe del këtu. Shive, Nga Vigoni. po, s'e di në fakt, se shive si më është bërë këtu. Po, po. Unë fal. Kë këte ke nga loja. E mbas, edhe këtu. Po edhe këtu. Këte ke nga dar. Po nga Vigoni. Edhe atë, kjo është nga Vigoni edhe kjo është nga loja. Kjo është nga loja. Të gjitha këto të nxjerrat e tjera ja- i ke nga loja. Kisha një 200 lekësh për këtë, po ja dhash Soni dje. Po ta lash aty më se. Kush e di kush ma ka vjedh? Shumë e bukur edhe kjo. Kjo të mban shumë grosh. Ë? Osho. Ë? Shumë e bukur. Shumica të gjërave aty i marr. Shyqyr këtë një mos ta shoh. Mos ta shohësh më. Po edhe porta është që kam një 3-4 xhupa. Edhe Darti më solli një. Po edhe atë Darti e dhash Ilirit. Do të thoni imagjino. Po këtë s'kishte lirë. Ju doja i veti edhe i kishte me të njëjtin brand, me të njëjtin ngjyrë dhe i thash përdor. I thash me që Ah, okay. mua më duket shumë e fryrë ajo. Po kjo është shumë e rehatshme, prandaj më pëlqen. Unë jashtë nuk vendo, nuk vesh xhupa. Prandaj nuk kam xhupa. Se vesh pallto. Kupton? Po këtu s'do vija Edhe me unë pallto. Edhe unë me unë kam marrë një xhup që kam blerë në Milano. Që se kurrë se përdorsha jashtë. Po pra, s'vendos xhupa. Edhe këtë e kisha marrë përpara ca kohësh. Po, duke sikur jemi në një shtëpi ku kemi disa disa bullizues dhe një tufë njerëzish që mundohen të të mbrojnë njëri tjetrin dhe të mbrojnë vetë. Mua, dhe që më vjen keq për Zhakun, se pas kam njoft, komplet ndryshe e kam njoft ja, shumë të respektueshme, shumë qeshur, shumë gocë mos kokça, ec më më punë madhe, gjërat, fol, wow, tha, wow, thosha sa, sa mirë, sa mirë. Këtu do të thënë, wow, negativiteti level 100. Pse ka ndodhi në një situatë? Po jo, më s'ka ndodhur asnjë situatë, por në përgjithësi, Po, po. domethënë në lidhje me ty, në lidhje nuk e se ajo është femër vet, është nën vet, unë se imagjinoj dot kurrë. Imagjino të shifje për shembull fëmijën tënd ashtu. Unë prandaj edhe po Isha me tanks. unë Soni po rezervojmë shumë për Po rezervoj. po po, këtë po them. Lutem. Jo, jo, po rezervojmë shumë për për situatën, më kupton, do të thënë për të mos u shqetësuar asnjëri jashtë. Më fal, se si e verë të bardhë Lulës? Kujt? Lulës, po sa hapet vera bardhë tani Lule. Po Lulja tha, unë nuk e pi të kuqen, tha dua të bardhë dhe Sara s'mi jep. Shketi flas vetëm me Lulen time unë. Atëra, nesër peshk. Do vëmë peshk. Ka ardhur peshku? Se jemi një ditë Po. para prajmit, po ka ardhur. Pyetja që shtrohet është në zgarë apo në furrë? Në furrë. Në furrë. Pra jemi 5 me 2. Ju të dyja vëreni në furrë atë tuaj. Çfarë Nuk kemi? mund të rria pa dëgjuar. Këto thonë në furrë. Është temë furrë. Po ti e interesante. di pse pyet prap? Jo, Nga që u bëm pesa, jo unë nuk e di. Parashtruesi foli Nuk e dhe- dija unë. doja Në të dija. furrë. Në furrë, 5 me 2, 5 me 2. Do Jemi pyesim, 5 me 2. do pyesim Se ne jemi dhe për zgarën. do pyesim dhe visin. Na ka ngel dhe visi pa pyet. Po, visi. Ne jemi duke pyetur kështu Ju nuk pse dolëm? Pa asnjë lloj Ah, do pyesim ndikimi, dhe Mozën. Po. 5 me 2. Moza është e sigurt. Edhe për çfarë pyete? Zgara apo furrë? Po mirë, ju dini që për furrë. Okej, ju të dyja vrafshi vetë. Jo, jo. Ne e U bëjmë super furrofshi. mirë. Jo, jo, Si thohet, u furrofshi. Ka, nuk ka tava të mira për atë punë, se e kishim bë. Gjithsesi, po Da. Po, si do ishte peshku në tavë? Shiko, Për shijet unë e juaja? peshkun, unë ja bëj I pje- i pjekur njerëzve... grill në o, tavë. gri- O, Ilir, njerëzve që e duan në furrë, S'ka gjë, s'ka gjë. ja bëj unë. Okej, shkëlqyshëm. Njerëzve që e duan në ashtë zgarë, bëj aty. I Atëherë, lam duart nga hallet Atëherë, e... pyesim- Dhe e forta është që unë nuk e ha peshkun. Po ky nuk po ti bëje U ta për qefin qëroj, ta. gjithsesi. Ti bëje për Po qefin qefin ta. tim do ja bëj Unë Sonit. gjithsesi ta qëroj. Ti S'ka bëj gjë, okej, qefin okej. Sonit dhe jemi Unë në do t'i bëj rregull. qefin Sonit me që ti s'ja bëre erës Po që kaloi. pyesim- Unë s'kam. Po pyesim dhe visin Ka dhe problem, Mozën. do dhe merrem kryem. unë. Me që ti si e i aftë që ti bësh qefin Sonit, do merrem unë. Okej. U kry. E, Po thoja po rezervojmë shumë, sepse nuk dua që njeri të bëhet merak nga jashtë. Dhe jam rezervuar që në fillim, se ti si ishe jashtë, po unë jashtë nuk, nuk doja të ikja në spital. Nuk doja. Ashtu, a? Jo. Unë shkova, të merja një hap që të qetësohesha Po, vetëm që thosh. dhe ë, dola jashtë dhe mua erë në sy dhe e dija që do bija dhe për të mos rënë në më në sken, o, po ula, dal nga dal, dal nga dal, u ula dhe kur u ula, u ula te are, tek ë, aty ku bëjmë sfidat. Shumë sa del nga agari. U ula aty dhe po pushoja kështu që të qetësohesha dhe të çohesha prapë, kupton? Për të mos më parë njeri, për të mos ta bërë të madhe. Tash edhe kësaj jame. Ashtu e bëjmë. Ashtu e bëjmë edhe Moza me visin ishin për Po. Më fal, po. Moza me visin ishin për zgarë, kështu që dhe ke gatuaj Sara ë, në furrë Sonit dhe inshallah po ja bëjmë në të ngrohtë. Pa diskutim që do jetë më i ngrohtë. Besoj se po. Sepse Tani kush e furra donte në ka furrë? tjetër Konsistencë. Vetëm se. Atëherë Soni do ketë Të lutem, por, por temperaturën. Soni do ketë peshkun më të mirë që është ngrënë në këtë Kanë fermë. ngel një dy, Dakor, dakor. kanë ngel një dy Do ta la- zgjedh edhe lavrak. vetë peshkun. Kanë ngel një dy lavrak nga java që shkoi. Merrni. Të lutem. Po nxirrini. Duhet të jetë 66-67 gradë Celsius E kur di të unë se dali si nga furra, gatuhet. sepse në atë lloj temperature e preferoj. Tani ti dole i paaftë në këtë gjë. Kështu që Jo, jo, nuk i kam do merrem unë me Sonin. Se Ulu, ti ulu ta bisedojmë. Do na rraj Ti- Blerina se një atëherë, krevati asaj, po ti- s'ka. Blerina ta Blerina, hamo. Jeni Jo, do thot homo rehat jeni. Blerina, Blerina. Ho më burr, keni hap lokal ke krevati ime? Atëherë, ti u mundove, por nuk ja dole me Sonin. Unë unë mendova për veten time. Po pra, për që, ti për qefin tat doje t'i bëje qefin Sonin. Jo, jo, jo. Aty ishte qefi i gjithëve një. Përfshi dhe Sonin pra. Po mirë, normal se Po pra, dhe tani nuk nuk ja dole me Sonin. Tani do ja bëj Jo, qefin unë. Unë e bëra për të gjithë, nuk ja dola dot me këtë. Po pra këtë tha, ore ky thot njëjtin gjë që them Jo, unë, po e thot jo jo jo, jo, pse është kështu. I bëri një Që switch të vogël. kuptojmë. Për ne të tjerët, Liri doli për te pritshmërinë. Kurse Soni, për Sonin nuk e kaloi Po pra, klasin. dhe për Sonin do merrem vetë, se s'ja doli dot. Jemi Shpresoj, më se të lumtur. Për të tjerët po t'i lë në dorë ty, shpresoj që në për Soni- këmbë. Shpresoj që Po Soni t'i lë në për nesër të këmbë ty. mos zhgënjehet dhe me ty. Nuk besoj. Ja. Se di. Unë i thash 6 Dyshoj. 66, 67 do të jetë temperatura. Madje madje Soni do ta hajë dhe me verë. Ti që vdes ti. Pse ne Kjo që kërkova Horoskopi. Edhe Po ne me verë. s'ndihet fiks shija e verës Dhe te ja bësh me zgara. verë. Për me peshku me verë. Tani e di unë është se një si do ja peshk që bëj. Gatuhet me verë, është sojola, është shojza. A, mos më trego mua Palla- peshkun që si i gatuhet me thonë, verë. Pallapeta. Ajo e ta shuqja. Pra jo, mirë the soj. Shoj, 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 soj. Peshku. Tani Soni Ai ka për peshku të që ngrënë përdor për levrekun supë, me verë, aq Që rri, që rri poshtë gurit. Lart. Ai është rombo. aq lart është sa do ta haj. Ne kemi Dhe besim, levrekun me dëgjo, verë. Ne kemi shumë besim tek eh, kreativiteti jot. Mbase provojmë dhe ne diçka. Larmia jote dhe mbi gjitha ngrohtësia. jote. Oh, faleminderit. Dhe Që nuk e kam gjetur më përpara Që te nuk e ke peshku gjetur tjetër. te peshku. Tani p- pyetja është, janë dy lavrek dhe nuk e di sa koce. Janë shtat- Preferon shtatë lavrekun, koce. Jo, atë vazhdoj me kocë. do të ndrosh. Pra nga lavreku shkon te kocja dhe është Do ta ndroj pra fare, se si pëlqeu, aq shumë si pëlqeu, sa do të ndryshoj dhe peshkun. Atëherë ato dy levrekët e javës që shkoi, me që nuk ja Kthehen në rasëm bazë. dot Sonit dhe Sarës, Kthehen në bazë. i marrim dhe i përdor me zjarrin e parë, sa t'i përfshi pak flaka. Pastaj vazhdoj me kocin. Jemi, jemi super të organizuar. Jo, me Romirin kemi gjetur një lloj dialogu Merremi barbecue. merremi vesh në ajër, me shikim, Në përkëmb. Sikur të njiheshim prej 30 vitesh. me shikim në përkëmb. Në përkëmb. Përkëmb, ngeli, ngeli. E kapi, e kapi. Gozhda e Nastradinit në përkëmb. Nëse. E zgjidhëm. Mola. E zgjidhëm. Mola. Edhe diçka tjetër nuk e di ata thash. Lulja nuk pi verë të kuqe. Lulja do verë të bardhë. Lulja, lulja. Lulu lulja. Që, që Lulja mos ta çoj kot verën e kuqe që ka hedhur për vete. Po pse Mund të hedhësh hodhi? pak vetë, po këtë i thash. Shkoj thash, merr verë të bardhë kjo Sara. Ai është njeri i mirë, ashtu duket, po Shpirti se ka zi. Po ta ish kapelin dukem edhe dyfishi i njeriut. Ka ma se s'dukesh aq keq. Ja, Prandaj, prandaj mba kapelet e? Po. Seriozisht e ke? Më ka kapur një uri, po një uri që vdiqa. Ndoshta mos. Ja do hani egjiptian, do të thënë Orientale, ushqimin. natë orientale. Që Do hani egjiptian që. Graduese që është. Jo, më kuptimin kuzhinë orientale. Po pra, do hani egjiptian. Çfarë është Po kjo? ty nuk nuk është se thosh në Është një parfum mason? Do ta Ajo është shumë i mirë, ajo është dru. Nuk bëj përshtypje I gjithi shishe. do dru. ta lexosh e ke ke zarfin aty. Nëse do ta lexosh edhe. Ta lexosh, a shoqërohet me Nëse ti darkë? si beson Sonit, mund ta lexosh dhe një herë zarfin. Le ta lexoj Romiri, kam besim. Atëherë nëse Ka besim te Romirin, Romiri, po jo pra, ka besim te Romiri, jo te ty. Ti çaj do i bën vetes ti. Atëherë. Po pse shkruaj? Ka gjë Sonit tim te mua. Pa, që kam mbrapsht. Ka ka që rëndë që nga kjo vera? Pas emocioneve është vino da tavola. Pas emocioneve të pas emocioneve gjatë finales Është së vërtet e volejbollit, sonte Agai ka menduar një mbrëmje speciale për tre prej jush dhe jush pik. Meqenëse grupi fitues përfitoi, Do të thënë just three of us. meqenëse grupi fitues përfitoi, fitoi, tri net, ë, përfitoi, fitoi. Pra e ka e ka Ka cilësuar, i ka Gozh. vënë një gozh. Ikën në- Tri net qëndrimi all, all inclusive çift për secilin nga anëtarët në, në Media Durrës, Agai në të mëdhaja ka vendosur të shere, që sherebel, që është kjo, a të shpërblej dhe tre fermerët e tjerë finalistë. Plus një. Indri Soni dhe Iliri duhet të bëhen gati, shife si ka vënë Mu të radhën. fundit, e E kape këtë Dëgjo, detaj? unë Po të lexoja te shtëpina, dolën titrat të mbrapa. Indri, Soni.